Tritol, armë zjarri automatik dhe kanabis janë kapur në dy operacione të ndryshme të policisë së Tiranës. Në pranga kanë rënë dy vëllezër dhe një 45 vjeçar, të tre nga kryeqyteti. Në një makinë të llojit Mercedes-Benz, policia ka gjetur 17 kallëpe tritol, një armë zjarri automatik si dhe 1.2 kg kanabis. Dy vëllezër janë arrestuar, Kastriut Gazidete 26 vjeç dhe S Gazidete 16 vjeç. Brenda makinës policia u ka gjetur vëllezërve një arsenal me municione, siç duket edhe nga këto pamje. Tritoli është i mbështjellë dhe nuk është i përpunuar. Me të tilla sasitë tritoli mund të bëhen dhjetra eksploziv, tha burimi nga policia e Tiranës. Kallëpet e tritolit dyshohet se do shiteshin tek persona të tjerë. Çmimi i tyre varionte nga 300 deri në 1000 euro. Tritoli dyshohet se mund të përdorej më pas në ngjarje kriminale, prandaj policia po vijon hetimet për bashkëpunëtorët e tyre. Dy vëllezërit do të akuzohen për mbajtje të municionjeve, armbajtje pa leje si dhe prodhim e shitje narkotikësh. Ndërkohë, pak orë më vonë policia ka arrestuar 45 vjeçarin Lulzim Maruçi, të cilin në shtëpi u gjet një armë zjarri automatike. Të dy armët automatik të sekuestruara nga policia do të çohen në laboratorin kriminalistik për t'u analizuar nëse janë përdorur në ndonjë ngjarje kriminale ose jo.